Mbyllet zyrtarisht orari votimit për kryetarin e ardhshëm në Partinë Demokratike. Tashmë pas një pauze pritet që në orën 17:30 të nisë numërimi i votave dhe nesër paradite do të mësohet fituesi i këtyre zgjedhjeve për kryetar. Qendra e votimit e cila ndodhet në selinë e Partisë Demokratike ka mbyllur procesin e votimit. Kreu i Komisionit të zgjedhjeve në Partinë Demokratike Jemin Gjana publikoi të dhënat e votimit ku deri në orën 17, ku tha se 2 orë nga përfundimi i votimit kanë votuar 33.047 antarë ose 44% e numrit total. Ai thekson se nuk ka pasur probleme gjatë procesit të votimit, duke garantuar se në orët e fundit s'ka pasur as lëvizje të përfaqësuesve të kandidatëve.